Mirë se vini në emisionin e pasdites të dashur miq. Në fakt, sot unë kam tëftuar dy të rinj, të cilët janë misafirët që janë ngutur më së shumti deri më sot. Janë shumë të zënë, megjithse janë të rinj. Do vlasim për muzikën si traditë familjare, bëhet fjalë për presidenten e Kamerfestit, Nita Grubin. Mirë se erdhe, Nita. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Edhe menaxherin e Kamerfestit po ashtu. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Të njohim njerëzit apo jo? Je bërë famshëm apo jo? Ndoshta, ndoshta. Leka Grubi, emrin e ke shumë bukur, në fakt të dy keni emrat shumë bukur. Ne do flasim sot jo vetëm për Kamerfestin, por do flasim për të gjitha aktivitetet që ju keni pasur në ndërkohë. Ndërkohë mos harrojmë që ju vini nga një familje me traditë muzikore. A është përgjegjësi apo jo? Është përgjegjësi shumë e madhe. Më besoni, është dy fish më vështirë se ato që merren me muzikë, me art dhe nuk kanë profesor në shtëpi. Ju keni dy profesor në shtëpi. A është gjë e mërshme? Po, është edhe. A është gjë e mërshme në fund? Edhe me mbajta trashëgimin kulturore, familjare, komplet që është ajo, ka vetë në mbart më mbi supet tona, se diçka e vogël nga bim apo ashtu diçka e shohim më shumë tragjike, po të njëjtën kohë është edhe knasi që jemi pjesë një familje me tradita, më thënë, muzikës, qysh nga stërgjyshja në Gjakov. Stërgjyshja juaj kush është? Stërgjyshja. Do të thonë Gani Grubi është gjyshi juaj nga babai. Është këngëtari muzikës popullore, i cili kohë më parë pati edhe një koncert, u përkujtuan në fakt. U përkujtuan këngët e tij. Ndërkohë Advie Kuriu është gjyshja juaj nga nëna, e cila ka formuar korin e parë në Tetov të femrave dhe ka qenë profesoreshe muzikës në gjimnazin e Tetovës, feministe apo? Edhe, du me thëmë, prindët, Blerim Grubi, violisti njohur, profesori në Prishtinë, në këtu, du me thëmë, për neve është shumë njohur, shumë i dashur. Po ashtu dhe mamaja juaj, Ariana, e cila është profesoreshe muzikës, gjithashtu. Kusht tjetër merret me muzikën, këto i di për momentin. Kemi edhe... E ndes të shkojmë të rëjnë... Është edhe hala jonë, profesoresha Shpresa, që është po ashtu profesoreshe muzikës në gjimnazin këtu Zeflush Marku. Stërgjyshja. Ka të nduar? Në fakt, stërgjyshja. Harmonikës. Vertikale, vjetër atërë në muzikën e vjetër, ashtë i kishte gjakovare, dhe me thamë. Sigurisht ka qenë autodidakte, apo e harmonikës? Po, po, sigurisht nuk... Normal. Shumë bare madhe. Po, faktet si s'kemi fotografi që me mbështetat, po besoj që me gojdhanat që i kemi, atë ajo është... I ka rënë mirë harmonikës. Po, ajo është e pa mundur të jesh nga Gjakova edhe të mos merresh me muzikë, të mos dish këngë, të mos i biesh në një instrumentit. Edhe jeni një kombinim interesant i bie ju. Dibër... Dibër dhe Gjakov. Dibër, Gjakov, Tetov, Shkup, i keni përshkuar të gjitha qytetet shqiptare. Po, më intereson një diçka të di, si të rinë që jeni, e pyta një të në thashtë cili nga ju ngutet më shumë tha Leka. Pse Lek ngutesh në pashtimisht? A shiko, kur bëhet për punën menaxheriale, sidomos që janë këto dy lesazh, kemi edhe sot seminarin, po të njëjtën kohë janë edhe impenime tjera që vazhdimisht në bëhen plane dhe për vitet e arshme, sepse momentalisht është periuda kush bëhen shënimet e projekteve, dhe më thëmë për vitin 2023 dhe 2024. Edhe jam bisedime me shumë projekte, dhe më thëmë projekte tjera, edhe me kolegët mi nga Balkani, nga Evropa, që mundohemi të realizojnë diçka në Shkup për disa evenimente që shpesojmë të realizojnë viteve që vinë. I bje që ty të ngutën Kamerfesti. Atër për të kuptuar ata që s'kanë, besoj që të gjithë kanë dëgjuar, për ata që s'kanë mund të jenë prezent, për të kuptuar se qarë është Kamerfesti, një nga festivalet më serioze tonat, Nita, ti e presidente. Kamerfesti është festivali muzikës kamertale, e cili organizohet tashmë që 5 vite në Shkup. Kamerfesti ka një ndërlidhje me Kamerfestin e Prishtinës, i cili egziston që 20 kusur vjetë. Atë festivale ka filluar si Hana Badivuku me Blerim Grubin, me babin, dhe pas shumë viteve... Personin brapa që kemi të një përmë. Priti babi që tritemi ne, dhe do shta sepse ajo është ka qenë impenjuar me ustime, pasi që punon jashtë Shkupi, dhe unë isha ende studente, kam vrapuar pas atyre gjërave
administrative që ta hapim edhe te ne, dhe më thënë, asociacionin Muza. Më pas u bashkangjit edhe Leka, i cili momentalisht e ka barën më të madhe, edhe është organizatori kryesor i sidomos i edicionit paraprak edhe të si vjetshëm. Ai është në kontakt me gjithë artistët, me menaxhimin e gjitha koncerteve, me bisedimin për për sallat e ndryshme, për fluturime me rutinet. A ti vetëm figuron aty president, a? Tani punët administrative. Si vjet nuk kam pasur shumë mundësi të merrem pasi që kam pasur aktivitete personale. Jetë është edhe profesoresh në shkollën e mesme të muzikë. Do shkojmë duke zbuluar mirë më po. Pasi që vet kam dalë në skenë dhe ajo nuk të lejon shumë kohë sepse duhet të studiosh për vete edhe puna menaxheriale kërkon kontakt me njerëz shumë, kështu që Leka ka qenë më i lirë si vjet, kështu që është marrë më shumë pjesë. Po, seriozisht edhe mbarova studimet, tashmë violinist i diplomuar këtu pranë Fakulteteve të Arteve në Shkup, është në Kilidi Metodi me 37 orë. E mbyllë krejtë. E mbyllë. Gjithë e vite. Shiko, do me thonë, planifikimi për Kamerfest fillon gjithmonë një vit para, do me thonë që për nga muaj. Po, është një program një vjeçari planifikuar. Po, që nga muaj, ta themi shkurt të këti vitit, unë jam gjithmonë i angazhuar me punë të Kamerfestit, po ashtu edhe koncerteve tjera. Si kemi realizuar edhe jashtë Kamerfestit, plus, ekstra. Sepse më bëhet fjalë, që bëhet fjalë për artistë të mëdhenj, si që ishte edhe Klajdi Saaçi, i cili e ka agjendën të stërmbushur, edhe duhet më herët të planifikon kalendarin e ti artistik që të mund të vjen të ne, e pastaj ne këtu duhet planifikojmë edhe shumë gjëra tjera, kështu që janë punë shumë të ndihshme, edhe duhet të menaxhuar me të vërtet me shumë seriozitet. Po, në mënyrë popullore, po mundet. Në mënyrë popullore, edhe kur vjen këtu artisti, edhe para se marr, ti i thonë, "Mi bëj zmet." Po mi bëj zmet pa. Në atë aspekt, domethënë, se ka, domethënë kërkesa të lloj-llojshme që duhesh të ti je shumë fleksibil edhe ti je shumë i qasshëm për artistin në çdo moment. A ka qenë hera parë që ke qenë full i koncentruar jo, në këtë? Jo, është domethënë që i gati 3 vite, një herë. Barën më të madhe si vjet e ke pasur ti. Po, po, po. Edhe si duket, të marrësh përgjegjësi? Është kënaqësi, është kënaqësi edhe e gjej shumë veten në realizimin e evenimenteve kulturore për koordinim, menaxhim, gjithë ato gjëra tjera. Ne shojmë brapa të paracitura ca fotografi me këta, për momentin Klajdi Saaçi, për programin për disi mund të na flasësh, si ka qeni, sa aktivitete ka përfshirë, kush kanë qenë personalitetet që kanë qenë në qendër? Fillojmë, do me thëmë, prej datës 2 shtator, që ishim, do me thëmë, prezent në muzeon këtu të Luftës Maqedonase, ishte hapja e festivalit, që u realizu në memorje të Ditë Arkjazim. Ditë Arkjazim është realizu dhe emisionit e Alsat, që ishte një emision fantastik, ku, do me thonë, flitet për violinistën e parë këtu në Shkupjane, që të njëtën ko, eftë edhe publikun, aja do të publikohet së shpejt edhe në faqen tonë të muzës, edhe në Facebook, ku do të ndjekin historiat shumë të rëndësishëm për të. Njëtën ko, pasaj me 12 shtator, Balkan Art Stage, në Balkan Art Stage kanë marra artist pjesë prej gjithë Balkanit, plus të dy shtete europiane që është Bulgaria dhe Greqia. Një, ta themi si një salat e përzirë, shumë interesant, këtë ide e ka marrë babi që vinë nga viti i kaluar, Balkan Art Stage vitin e kaluar realizu gjithmonë, vinë artist që 99% e kohës nuk kanë rastisë që të interpretojnë një një tjetërin. Edhe njoftojnë aty për aty, kam prova për 4 ditë. 4 ditë intenzive, me thonë. Për 4 ditë e njoftohen një jetë në kohë. Edhe realizojnë koncert me program shumë transition në literaturë në muzikës klasike. Pas taj me 9 shtator ishte Alberto Ferro dhe Kamerata Balkanika, kishim projekt, në me thonë, nga 6 organizatë. Pianist, cili ka marrë pjesë në konkurset më të rëndësishme të muzikës klasike. Edhe
dhe me thënë, 6 shëqata prej Balkanit Perëndimor bëjnë realizimin me fondin e Balkanit Perëndimor Western Balkan Funds dhe njëtën këtu prej Ministrisë Kulturës normal Maqedonisë Veriut me shëqatën ton me Kamerata Balkanika është një një orkestr kamertal me të rinj profesionist ku marim pjesë në gjithë Balkanin edhe realizojnë koncerte me datën 19 shtator e kishim bashkë me pianistin Alberto Ferro me datën 30 shtator koncerti i 4-t Klajdisa Aciu Merita Regja Tërshana Aristidh Prosi dhe babi Plenim Grubi realizojnë një koncert ku Klajdisa Aciu është koncert mjeshtri i par i orkestrit të me thonë top 5 në botë, a themi, ton halet të Cirihët, edhe realizu një koncert mjaft i rëndësishëm, ku edhe njëtën ko u bë hapja edhe në Prishtinë Kosova Kamer Festit me atë koncert, a ishte, të me thonë, një momentalisht në top 20-at edhe në Evropë për violinist, edhe po ashtu interpretën në violin Stradivari, që kompania Mercedes ja ka dhënë deri në pensionimin e tij për ta shfrytzuar. Them është violin me publikut. Ndoshta nuk e din. Edhe violinisti edhe kompozitori Fritz Kreisler. Po, edhe është domethënë që publiku nuk e din ndoshta edhe për çfarë violine flitet fjalë, është violin prej që ka vlerën për më shumë se 8 milion euro. Ne këthe në para, se është unë e marrë përshë. Ma thjesht. Edhe është një qka shumë e rëndësishme dhe për ne shqiptarët, që kemi një vlinis shqiptarë që edhe luen në Stradivari. Pas taj, me 4 tetor, është String Trio Kosova, Trio Arkor Kosova, pas një pauzimit madhë që nga pandemia, një ansambull që e kanë realizu më shumë se 20 vite Babi, Presresha Siana dhe Aristidh Prosi ku mbajnë koncert në gjithë Evropën, në gjithë botën po ta shu reaktivizuan Skupi Kamer Fest realizim koncertin edhe më në fund u këthyre në skenë po ashtu në datën 25 tetor ishte mbrëmje ungareze me pianistën Aleksandr Balok edhe njëtën ko mysafire e mbrëmjes Danica Stojanova kanë interpretu disa vepra pianistike për 4 duar edhe njëtën ko ajo mbrëmje realizu me mbështetjen po ashtu edhe të ambasadës Ungaris njëtën ko me e realizujmë disa koncerte ku i emrojmë mbrëmje ungareze, mbrëmje franceze, mbrëmje austriake. Mbrëmje kishit, faktikisht i bje para një ave, kishit... Po, këtë koncert. Edhe me datën 2 nëntor, do me thonë, po ashtu i kishim mbrëmje franceze. Po, para një ave. Edhe duel lesaj, njëtën ko edhe seminar kishte. Edhe... Pas të këna flasësh edhe për seminaret, masterclasset që janë bajtë, sa të rëndësishme janë. Edhe koncerti për mbyllës me datën 13 nëntor, që ftoj edhe publiku dhe gjithë tjenë pjesë mbrëmjes, mbrëmje austriake, që vinë një saksofonistësh kvartet Aureum, është diçka shumë interesant dhe njëra aparë për mu që ndëgjë një ansambël të tilë, këto është shumë e rallë në Maqedonisë Veriut, që bëjnë koncertën në gjithë botën, tash kemi nderin të ndigjojmë dhe ata, po ashtu edhe, në më thonë, koncertin për mbyllës të edicionit 5, festivalit Skubi Kamer Fest, me datën 13 nëntorët e Muzeu Luftës Maqedonase, 19.30, dhe po ashtu e shfrytëzoj rastin e tiftoj publikun. Edhe e për mbyllën, apo jo? Për mbyllën për si vjetë. Aha, ama gogjaj i ngarkuar programin, dhe më thonë, me sa figura prafërsisht ke pasur kontakte, po flasim vetëm për pjesën e skenës, prapa skenës nuk po flasim për pjesën. Dhe me thënë, flitet fjallë prafërsisht 20 artistë. 20 artistë në skenë, po prapa skenë, sa janë ato me të cilë? Ato dhe më pari dhe për punët burokratike, ato... Cilët janë më të vështirë për menagjim, ata të skenës, apo të prapa skenës? Prapa skenës, si do më skur flitet fjallë për sponsora privat që janë, ajo, kur bëhet edhe marveshë, gjithë shka si pas tekstit të përmbahe, dhe nëse leviz di shka një reagojnë, ajo është pjesa e rëndë, kështë në ndërsa pjesën artistike, me artist, ajo është me shumë qefë e realizoj
sepse njëtë edhe unë jam violinist edhe i di parafërsisht kërkesat e artistit që të ti kërkon. Po Nita, ke qenë i ke përcjell të gjitha këto aktivitete, si ka qenë në përgjithësi, si duket organizimi, ta vlerësosh pak së lehtë. Edhe në aspekt të asaj pjesëmarrjes së publikut, a jeni të kënaqur, a kanë përcjellur sa duhet, ka pasur impaktin që ju keni dashur të ketë te publiku? Po. Lega ka realizuar një punë të shkëlqyer si vjet, pasi që me të vërtet impakti është shumë i rëndësishëm, edhe mendoj që si vjet ka arritur të informohen shumica e shkupianve ka pasur publik që ndoshta edhe për herë të parë kanë ardhur në koncert të muzikës klasike, ajo veç për shkak të Lekës, për fajin e Lekës, i cili ka ditur shumë mirë të bën marketingun, propagandën e gjitha koncerteve. Edhe pse ndoshta kemi qenë ndryshe të angazhuar, sigurisht që kemi dhënë ndonjë ide aty këtu, sepse jemi në fund takojeni në shtëpi. Çfarë orë takojeni në shtëpi? 3 të mëngjesit ka? Jo, do të thon edhe unë nitën ku realizoj, jo që nuk kam vetë besim, unë kërkoj sugjerime, kërkoj ide, do të thon nëse ai është mirë kështu ta bëj, gjithmonë më thonë konsulton me motorën dhe me print. Gjithkush do të kishte përndër të kishte një motor si Po. Na do bëjmë një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi sërish për ta vazhduar bisedën. Ne do vazhdojmë bisedën me Nitën dhe Lekan. Çështë vërtet a emrat i keni shumë të bukur? Kush ua ka vënë emrat? Mua ma ka vënë mami, pasi që kur ka qenë shtatë zanë me mua, në të njëjtën kohë ka lexuar Nitën dramën e Josip Prelës, sa interesant. Ka pëlqyer, ndërsa Lekës, kur pas ka qenë mami e re, pas ka pëlqyer emri Lek, ndërsa kur pastaj babi e ka zgjedhur emrin. Edhe aty kam vendosur që... Ka qenë pak edhe Bobi i me emocionet, me thonë, që ka qenë lufta në Kosovë, që ka ndodhë atër një metë marsht, në ato momente ka qenë, në 99-ën, edhe në atë patriotism që e ka më rënda një të në kosht, me thonë, ideja i ka ardhë ashtu që të mbrojmë. Leka edhe një të në kohë, mami e ka pasë, se kanë diskutu atë, dhe ka një në të aspekt. Po për moshën që keni shumë angazhime. Nita ti je profesoreshe në shkollë të muzikës, po ashtu? Po. Dhe ke pasur disa koncerte si vjetë, ke performuar në Itali, me sa di? Po. Në një skemë për jashta, në thuaj, për qëfar koncerti bëhet fjalë? Atëherë në Itali, bashkë me kolegen ti me Maria Nikolovska, e cila tani jeton në Sofje, në Bulgari, u rikthyem së bashku prap si duo, pasi që në kohë të studimeve kemi performuar vazhdimisht, kemi shkuar në përgara të ndryshme, edhe u lidhëm disi dhe vendosëm që të kemi koncert në Rom, të Italis, në festivalin... Para sa kosh? Kjo ka qenë në Korik. Aha, në Korik. Në muajnë Korik, të këti viti. Aty kemi përshi edhe vepra normal të kompozitorve botëror, mirë po ka qenë edhe një vepër premiere kompozitores Bete Ilin, e cila është një vepër shumë interesante me të rahura në piano, me kështu është tash... Si ishte të performosh në para një publiku që së shqiptar? Është shumë më lehtë. Se është më lehtë? Se ke babin aty publike dhe mamin. Po, sepse këtu të një është në vendin ku je rritur, ku ke profesor të cilët kam përcjellur gjatë gjithkohës, është përgjegjësia më e madhe, ndërsa atje e shef atë mirësinë edhe etjen e publikut për të dëgjuar, pa ndo një loj kritike, nuk të din ndo një, nuk të din asë preardjen, asë këndë ke prind, kështu që eshe, me të vërtit, eshe reagimin të sinqer të publikut. Ishte eksperiencë shumë e mirë, nuk është tjera e parë që kam performuar në jashtë, sidomos në Itali, do më thëmë përshka këtë masterklaseve të ndryshme, më ka rastis që të kemi koncerte në për sala
shumë të njohura, si që ka qenë para disa viteve në Cervo të Italis, në Jug të Italis, Hungari. Hungari, në të cilën kemi bërë edhe kontaktet me pianisten që ishte në festivalin këtu, së pari unë, pasta edhe Leka mori pjesë në atë masterclass në Bozhok, në të cilën, kjo pianistja është edhe organizatore e ati masterclassi, aty ka thirë edhe profesor të saj, profesor nga Royal Academy. Dhe më thënë, ne është dashur që të shkojmë deri në Hungari ose deri në Itali që të marrim sekretet e pianizmit të ekzekutimit në piano dhe të muzikës, ndërsa sot ata artist, disa nga ata artist, ne keni vënë kontakte. I sjellim edhe në Shkup, ku shumicën e masterclasseve nuk duhet as të paguhet, për kotizimin, janë të gjitha falas. Tani do na flas Leka për këtë pjesën e masterclasseve, sepse Kamerfesti ka pasur dhe masterclasse. Po, domethënë që 4 vite realizojmë si vjen artisti, realizojmë edhe seminare, falas për student në zonës, muzikës, profesionistë vetëm që interpretojnë në për salat koncertale, e tjere, e tjere. Domethënë i realizojmë në salën ose të filarmonisë, ose në muze, ku e bëhet koncerti, njëtë ose në fakultet këtu të arteve në muzikë, ose në shkollën e mesme këtu të muzikës në Shkup poshtë. Ta ceki, do me thënë që 4 vite realizojmë bashkë njëtë në kohë edhe seminare, si vjetë ka qenë pak me e vështirë, sepse për shkacet, do me thënë, energjisë që janë problemet, pas orarit të punës, e kanë si ma vështirë të realizojnë seminaret, mbrëmje nëse i realizojmë, nuk mund t'i hapim dritat. Janë disa procedura, që vitin e kalun e kisha me Covidin, ta që me rrimën, po si vjetë është pak ma e letë, vjetë ka qenë të mërësisht e ranë, sepse kisha 5 koncerte, po të njëtën ko mu është dukë si t'i bëjë 10, sepse njëtën ko ma ato protokollet që ka ishin të mërësisht vështira, dhe të mjë përmbajtë, tjere, tjere. Edhe kur bëhet fjallë për seminaret, masterclasset, në me thënë, një postojmë në faqet në Facebookot, postojmë... Ka interesime? Ka interesime, vinë prej Shqipërie, ka nërë, ka pas rastin, para 2 viteve, vjetë, si vjetë është ma pak e fokusuar në seminare, ndërsa viteve të kaluna kemi pas më shumë, ndërsa si vjetë kemi pas vetëm 2 seminare. Në me thënë, kemi pas nga Kosova, po ashtu, student që kanë ardhë enkas për të dëgjuar seminar, po edhe të mbajtë seminar falas. Pas taj në realizimin e seminareve, në më thonë, është diçka risi për artistët këtu në Shkup, sepse atë, në më thonë, që vinë artistat këtu të ne, përgjësi të mbajnë koncert, i shfitzojmë maksimum, hek i njërën, që të tonë. Edhe me shvizum në gjitha aspektet, normal, edhe ata një të nko e realizojnë atë dashamirësin e tyre, në mënyrë e bëjnë edhe bamirësi, pëse se e din që është falja seminarë dhe nuk kërkojnë ekstra kosto për të realizu seminarë, në është diçka shumë fantastike dhe nga anë atyre, që në fillim, kur pohet aja ftesat e artisti, fokusojmë njërë për të realizu koncertin, disa muaj para kontaktojmë edhe njërë që duhem të realizujmë dhe seminar, masterclass, pas dhe që i shofim që rethanat janë për të realizu seminaret të tekne, edhe ja, ose pjegojmë ideën, një që ka konceptin që ka e kemi, edhe ju duket një ide shumë e mirë, edhe kontribuojnë edhe ata, sikur ne që kontribuojnë falas për studentet. Dhe me thonë, ideja e seminareve është që një të nko pasi që ti merë mësimin, si që tha edhe një të merë ato sekretet e tjera që jo ndoshta që profesor jo të personal nuk të tregon, po janë disa tjera shkolla që vinë, vjenë nga shkolla Italisë, përvoja tjera e në shumë ta. Edhe ftoj edhe studentët në zënësi që të interesojnë në seminare, jo këtu për dalin edhe jashtë shtetit, në me thënë me mundësi që i kanë, në me thënë, nëse nuk ka mundësi, edhe nëse ka mundësi, në me thënë, financiare, së të një të bëjat,
ka dhe Ministria Kulturës ofron, në më thënë, është ajo programi vjetor në, në sektorin internacional që lejohet aja për të apliku. Edhe tash është e hapur deri në 15 nëntor. Mund të aplikojnë? 17 nëntor. Edhe ju vetëm që merë dijen, njëtën ko, po merë edhe kontaktin. Ka pasë rastë në seminarët ndryshme edhe në Prishtinë, ku pasi që ka mbajt seminar me x studentin, studenten, janë realizu kontaktit edhe ku ju është fru, asaj studentin s'ka profesori, se profesoresha, që të shkojt studioj te ajo. Në klasën e asaj, në Gjermani, apo ku të qovë që ata janë, edhe falas gjithçka me burse, me gjithçka, edhe është një moment që është i vogël, po ai kontakti është shumë i vlefshëm se sa përgjithësi për diçka. Në jetën kohë edhe për duhet fatë një jetë, po ajo kontakti është shumë i rëndësishëm për gjithçka, no? Për gjithçka një jetë. Ne do kërkojmë nga regjia sërish na shfaq ato video që kishim, mundësisht edhe një poster të nitës, e cila së shpejti do ketë edhe diçka të re apo jo? Po. Për çfarë bëhet fjalë? Dhe me thënë, gjatë kamer festit, vjetë të ashtë të ndërlidhi para se të bëj lajmërimin e recitalit. Për si vjetë, dua të cekë që vjetë për shumë kam qimë shumë aktive në bashkëpunimin me artistë të ndryshëm, si për cilje pianos, për shumë me violistin nga Nica, Altin Tafilaj, me violoncelistin nga Praga, Bledar Zajmi, me pianistin Bertrand Giraud, në cilin kemi luajtur katër duar. Si vjet, dua të potencoj koncertin me Tutu Aydinoglu, e cila është nga Azerbejxani, nga Baku. Është profesoresh në Universitetin Shtetëror të Stambolit. Gjithashtu edhe me të kisha koncert në shtator, në fillimin. Dhe me thënë, ajo ishte studentja e profesoreshës Meral Japalë. Vajza e Didar Kjazim. Vajza e Didar Kjazim, violinistja e parë femër nga Shkupi, e cila pas ta i shpërngullën në Turqi, pas një historie të trisht, dhe vajza e saj pianiste Meral Japalë, profesoresh në Universitetin e Stambolit, së bashku ardhen me studentën e saj, Tutën. Dhe më thënë, ka qenë një ndërlidhje shumë interesante dhe shumë e bukur. Pas taj një avë ajo ndajti këtu të ne, nga të regoj për gjithë historinë e saj të dhimë shumë. Shumë interesant. Po, po. Ndërsa... Koncerti ytë? Po, me datën 14 nëntor, ndoshta dhe ka qenë njëra prej arsyeve cilin e kam anashkaluar atë angazhimin tim në festivalin, sepse duhet me të vërtet... Është punë e madhe, apo para përgatitja për një, se njërëzit më dojnë që është... Po, minimum 6 muaj. Se përmendët dikush është përgatit për 4 ditë, por kjo... Jo, ato janë... Koncertet e muzikës kamertale dalojnë nga ato koncertet solistike, sidomos për piano, sepse je vetëm. Ndërsa kur je normal edhe për instrumentet e tjera është shumë... Duhet orë të tëra izolimi... Nga telefoni, tërheqin nga telefoni. Po, po, studimi, disipline e madhe, që minimum 6 muaj është procesin të cilin t'je mësëm programin. Minimum, 6 muaj. Po, ku në cilin e mësëm programin, unë e them atë procesin dirisa e mësëm është kompanje? Gërmim. Gërmimi. Gërmimi se cilës notë, të fali se kam mangësi. Ju keni studiuar në shkosë. Në shkosë. Gërmimi isi, qdo fraze, qdo note, faqet të tëra, edhe tash, diri sa djenë atë rumbullaksimin e gjithë veprës, dhe me thonë me datën 14 nëntor, është koncerti recital në muzeun e Luftës Maqedonës. Muzeun AVMR. Gjithë, emri vjetër. Karshi Muzeu të Holokaustit. Nita, gjatë kosë që ti ushtronë, kush të ndje, kush të përcjel, kush të bënë kritike në shpi më shumë? Me që rrethojsh me artistë në të gjitha anët. Po, në moment kër ushtroj, zakonisht jam vetëm dhe nuk kam ndë një kritikë nga anash. Normal që gjatë rrugëtimi, diri sa kam arritur këtu, kam pasur kritika të vazhdimshme nga babi, nga babi. Cili është më jashtë për kritika? Ja, kjo është posteri?
Blerimi është më. Më ja, është përë. A mbani me në një situatë ashpërsie të... Ashpërsi jo, mirë bo kritika, kështu. Si u kanë zitur kështu? Nuk e bën mirat frazën, për shembull kemi punuar, si profesor, ne kemi punuar, aty bën akcente, këtu dëgjoj më mirë, nuk je duhet këndu frazën, për shembull, diçka. Punoj me metronom, gjatë studimeve, faktik, sidomos në shkollë të mesme, ka pasur atë metronomin gjithmonë. Jo, del nga ritmi, je duke shpejtuar, ose nuk je këtu mirë, shkoj metronomin. Ose... Shumë kritika, a le ka ty, së të kritikona? Me babin, e kemi pas më ndryshe, me babin kyqen, sepse instrumentet të njëta, jo, të ngjashme, po, babi është violë, në violin, por në atë aspekt kritikave, në interpretim, atë e kemi pas më shumë kur... si ta them, është në përfundim leximi i veprës edhe në përfundim gati se për të interpretuar në koncert edhe ato pjesët e fundit që janë detajet, i thon bab, lutem ma trego çka s'më tingëllon ashtu etj. Edhe ndërhyn babi edhe e kundërhyn babi sa mamin, ne kemi për krahasen më të madhe, fansen më të madhe. Kur duhet. Edhe kur gaboni e keni fansa. Mami është ajo e cila un kur e kam në përfundim e sipër programin, kur duhet ta luaj nga fillimi deri në fund, më thëmë përmendësh, ta shikoj diri ku jam, në qarë faze, ja jap mamit notat, edhe me nota, është, dhe me thënë, publiku. Mami është ajo që e mbanë shpirtnisht edhe emocionalisht. E shtyrsja. Policikesh, policimiri. Por me gjitha të mendoj se, mos, a keti problem leka kur performon jashtë, për shemull, që tha Anita, më letë e kam kur performon jashtë. Është një diçka shumë interesante për të mendua, për shkak se, po tuj se krejt artistët më letë e kam të performon jashtë, ku nuk i një askush, se sa në vendin e vetë ku i një gjithë. Unë e kom më ndryshin nga Anita, për shemull, unë e ndjej vetën më të lehtë kërë interpretoj këtë në shopë. E kom më ndryshën nga një të në atë aspekt. Kërë interpretoj jashtë, jo atë shumë, sepse di që kom pranë meje, përbalë meje, dhe që me thonë, artist që me thonë gati se... Edhe të një ka artist të mirë. Po, në atë aspekt, e kom fjallën se gati 80-90% që i publikut janë në të sferës muzikës, të sferës muzikës, janë profesorët tjerë. Besej që në të publik të kultivuar. Po, edhe në atë aspekt ndjehem maj, pak si maj ngurt. Maj sfiduar. Maj ngurt, maj ngurt në interpretim, normal, sepse Anita ka pas edhe ma shumë koncerte se sa unë, nërsa unë jam marrë me ma shumë në këtë anën tjetër, të orkestrës, në mënyrë orkestrë, orkestra ka mërë talë. Pas e do në flasë është në sa orkestra mërë pjesë, sepse kure mora vesh... Sa ko mërë pjesë, po. Në pjesë e sa orkestrave këtë që? O, pjesë... Diku 8-9? Kanë qenë 8-9 përgjithsi, por nuk jam bëjme në gjitha emnat, po e di që ka qenë ESMA, është European Summer Music Academy, është në bajtë në Kosovë, ta është Balkan Art Stage, pas ta është në më thënë me orkester në rinore, në të mësënisë më kujtojnë, emrat një të nko edhe në rinë filharmoni, është Kamarata Balkanika, ta është shpejti, Tadinus është nga profesori Bear Veseli që realizohet dhe dirigjohet një të në kohë, por të kemi dhe koncert ashtë së shpejti, edhe nuk e mbaj me në gjitha, por jam më shumë i kyqër. Po shumë shumë për pole, qka instrumentet harkore. Ne pianot e shikoj murin për para edhe tiri në murin. Po ju keni shumë instrument zosh. Pa, pa. Êshtë më praktikë. Ne kemi gjithë orkestrën me vete. Unë e gjej vetën më shumë muzikën kamertale, ku edhe koncertin e fundit e kisha në seminarin në Flen të Francës, në lartë, me thënë 2000 metra, ishim gati një javë, dy javë isha i vendosër në Alpet e Francës, edhe ishim student të rinjë edhe realizum një koncert, koncerti përmbyllë, si me thënë qka kemi studiu, qka kemi mardije nga profesorët të ndryshëm, atje francez, një kuartet realizum, Mozart, për nuk më kujtojtë
saksisht cila ishte. Dhe gjithë ishim student nga Gjermania, Zvicra, Kina dhe Italia. E kom në faqen time të Facebookut, e kom një sekuencë të vogël të koncertit dhe edhe ishte hera e parë që interpretohen muzikë kamertale, ndërsa për muzikë kamertale këtu në Shkup në Fakultet të Arteve dhe po është në Shkollë të Mesme, muzikës nuk ka qenë shumë aktivizuar muzika kamertale si që është në Prishtinë, në Tiranë, në qytete tjera të Ballkanit. Këtu është më shumë e fokusuar në orkestra. Atë gjë nuk e preferoj shumë për orkestra, në atë aspektin nëse ke dëshirë të bësh një artist solistik, duhet të dish një të në kohë edhe muzikën kamertale. Muzika kamertale është shumë e vështirë se të një të në kohë duhet të dish edhe artisti, me thënë kolegi ju që interpretoni bashkë, duhet të dini edhe se çka po interpreton ai, se çka po të vjen ti, një kolaboracion, në kështu... Punë në grupë, a? Punë në grupë edhe një të në kohë duhet të dish gjitha gjonat. Edhe shumë... Të muzikojnë se bashkë. Po, edhe është shumë e bukur ajo pjesa e muzikës kamertale, që e zbulova në koncert në Francë. Edhe shpresoj që të realizoj edhe këtu një grup kamertal që për të realizoj muzikë. Arsenio Mieta? Po. Shumë mirë Leka, shumë punë t'i bënë, e? Undojmë. Cilat, a i përmendam krejt punët që bënë, apo asë? A, jo, si jam vetëm në muzikë, një të nkoja mi aktivizum edhe në sfera tjera. Për këto aktivitetet tjera, cilat janë këto sfera tjera në cilat je i përshirë? Jam i kyqur që tre vitet e fundit, du t'a bëj si hapje në fillim, prej disa miqve të mi, dhe të miqve të babit, jam, si ta themi, motivu që jetën time mos ta fokusoj jetën ko vetëm në një pik, edhe vetëm aty të shof, vetëm 30 shkallë, ta themi, edhe tjerat, okej, no, aty s'ka lej. Më përpara, më është ideja më është nërë nga profesori tashmë i ndjerë, Derek Han, ku ai një të nko jetën e ti e ka fokusuar, më thonë, miqët e ti thonë e ka pas dy jetë, ka pas sferën e muzikës, klasike një të nko pas edhe biznisin. Karirën si muzicien dhe karirën si biznisin. Si biznismen. Edhe, kur mbaron të koncerti, me njerë hapë të telefonin, në dëndë të sysat, edhe bëndë e kështë në telefon, nuk e dija qëka është të bo, mi qëka bapë qëka është të realizu, e poni, ku ta mbaron, bisedonë të ta. Edhe, bëjnë të dikush, në pas koncerteve gjithë më realizujmë darka, ku normal pojmë gëzuar, etjere. Edhe, vjen dikush partneri ti, miren vesh diqka, nënshkruajnë dhe hecin për para, me pysë, qëka ishe të realizuje, dhe më bashkë më intereson. E puni stocks, në me thamë berzat, indiqte berzat, edhe ato e bënd të njëtë në kota, është okej, që është të mundshme. Edhe njëtë në kota, disa miqë tjerë, edhe realizum të acekë edhe një flyer i vogël është për i tribute koncert dhe rekan që realizum Shkup, Prishtinë dhe në Tiran, ato tre koncertet po është të i komenaciu me orkestrën e Maçtonisë Veriut, edhe njëtë në kohë ndihmës realizues në Tiran dhe operën e baletit, në operën në Tiran. Edhe, si që borat hapjen, si e tashmerat, jam i aktivizum po ashtu në që tre vitet e fundit në, ta themi, në diplomaci edhe në jetën televizje qytetare, ta themi, aktivizmin. Në është shoqata këtu që realizon idejën, konceptin Euroatlantik, është Konci Euroatlantik këtu i Maqedonisë Veriut, ku u kyqa fillimisht në NATO Akademia, ishte kohën e pandemisë atëre, fillimi, ishte gjithçka virtuale, ishte interesant për mu. Kishim prani presidentin, kishim prani shumë politikan të shquar, internacional, diplomat, një të në kohë, shumë interesant kjo që tre vite jam i kyqur, ku jo vetëm në atë, po edhe në aktivizm tjetër është Mind Leaps, po është në Shkup, që është shoqat
që funksionon në 5 shtetet botnore, 4 shtetet është në Afrikë, dhe po ashtu maqë të një veriut, ka qenë dhe në Sarajevë, është, dhe me thonë, asociacion që ndalon, dhe me thonë, ekstremizmin në rini, të gjitha sferave, edhe aty ishe i kyqër vitin e kaluar, në 6 muaj, ta themi, ishte disa fotografi tjera në salën Boris Trajkovski në parlament. Ishte biseda me shumë shoqata tjera ose institucione që është NDI, është IRI, janë tjera shoqata që ishte aktivizuar nga disa parti politike, ishim ne Konstitut Euroatlantik, disa fakultet filozofik. Bisedonim për ndryshimin që duhet bëhet mes të një veriut për kodin e zgjedhjeve, për shumë, domethënë, reforma që duhet realizohen, edhe disa fotografi i pash në propastien. Shumë punë, plus ke pasur kod gjesh dhe dashnore, se unë kam menduar që mund ngjesh pa martu me gjithë të akmelgjene. Edhe tash, njëtën ko edhe u fejova, shumë mirë, të urojmë sukses, tani është radha e Nitës, mirë, po do bëjmë një shkëputje publicitare, pas ne do e ngacmëjmë Nitën. Do këthemi të Nita për të na folur për atë pjesën pedagogjike, do me thënë, a është fakti që ti ke parë dy profesor në shtëpi, mos është edhe kjo trashëgimi, apo jo? Pedagogjia nuk është diçka në të cilën kam pasur synimin, mirë po gjatë rrugës, u shfaqë edhe gjeta vetë shumë mirë, tani po më pëlqen shumë, gjdo ditë më shumë po mësohem, sepse normal kërkom përvoja dhe ajo. Sa vite i kënë arsim? Tre vite. Edhe... Të pëlqen ke punë arsimet? Po, më pëlqen, sepse aty gje edhe shumë gjëra të cilat vetë nuk i munden t'i shofë, e shikoj vetën si në pasqyre, për shumë, duke e përmirësuar nxënësin, aty shofë edhe defektet e mija, ndoshta ndonjëherë, sepse jam profesorishe pianos, dhe mundohem që t'ju shpjegoj më mirë si të ledzojt një part, si të shofin muzikën, si të dëgjojnë muzikën. A e kujton vetën ku ke qenë si nëzëm të të tua? Shumë më kujtojt vetëja, me të vërtet. Më kthehet gjithë ajo periudhan, sidomos shkolla fillore është më e vështira në muzikë, sepse paralelisht me shkollën fillore të përgjithshme, kam ditë edhe shkollën e muzikës, ku e kisha një profesori shumë të rept. Që kretë profesorët e repti paske. Rusa kështë e vele. Pra ndaj nuk e kuptoj si ke mundur të shkosh të muzikat, përfundosh të muzikat. Në shpi profesorët e rept. Po. Në faktikisht shpi, tash të kthehemi, nuk më ka nësuar asë një notë të vetë me të muzikës. Kur kam shkuar në, kur jam regjistruar në shkollë të muzikës, kam qenë barabartë me... Me kretë tjerës, shumë interesant, ashtu duhet, pedagogat a vetë janë. Dhe, po, bukur, më përmbush, ajo është më kryesore. Po si është kur i përgatit për ndë një ngjarje të shkollës, për shemë, a ke emocione kur dalin, performojnë? Po, sigurisht. Po, mirë po, normal mundohem mos t'ja u shfaqi, edhe... Se di, gjithat punën që e kemi realizuar, ishti të ushtrojnë sa më shumë, tja u bëjmë më interesant, sepse tani është pak më vështirë me këtë botën teknologjike, që të fokusohen vetëm një instrument. Bile dje e ledzonja e gjitha një ditar nga shkolla fillore, ku në ashtin të mësuesja e mbajmen që të shkruajnë pushimin dimror, edhe aty në gjdo faqe, dhe më thënë, gjdo dit, unë kam ushtruar piano, të cilën më është fshirë nga memoria. Aty kam të reguar që ta një po ushtë, dhe sot kam ushtruar... Nga sa orë, ta din sekretin të tjere që duan të bëjnë si Nita? Nga sa orë ushtruar Nita në shtëpër? Ta një. Dikur, ta një. Dikur kam ushtruar shumë, më shumë. Mirë po... Ta një që je profesoresh më po? Jo, ta një, po. Dita ima të rëndajet
pjesën e parë të ditë, sepse mësimet janë pas dite, pjesa e parë e ditës është aty e cila ku jam rigoroze me vetë vetën time, dhe më pas, pas orës 5, shkoj në shkollë dhe ja u tregoj sekretet e pianizmit dhe muzikës në zonë svetë, më të veqën. Nita, planat e tua tash cilat janë përveç recitalit që ke? Po, të tregoj programin e recitalit. Planet e mija, faktikisht, këto janë, kjo është muzika, jemi, jam e... Ndo një koncert tjetër, për shembull, në të afërm, ndo një pjesë marja dikun, diçka, ndo një plan? Po. Ndo një ftesë të nga zbulosh, ose s'do të nga zbulosh? Tash, tani për tani nuk duat zbuloj asë që, mirë po jam në bisedime, si për koncerte dhe jashtë Maqedonisë. Ndërsa për recitalin me 14 nëntor, kam përgjedhur program nga kompozitorët Johann Sebastian Bach, kompozitori periudhës së barokut, zanafila e muzikës instrumentale. Nuk e di pse, por në recitalet e mia preferoj që atë kompozitor të filloj koncerti me Johann Sebastian Bach. Ai është, ai, do të thënë, na pastron njërë kështu. Ai në veshët, shpirtin. Po, dhe pastaj vjen me Robert Schumann, i cili ka qenë edhe ka qenë edhe e ka pasur favorit Bahon, të cilin ka shuajt edhe 6 fuga në BACH, në CH në temën e Bahut. Edhe mënyrën e kompozimit e ka po të ngjajshëm. Më pas është kompozitori rus Sergei Rachmaninov, nga të preferuar po ka e romantizmit. Jo, këta kompozitorët janë në program për po i këtë të preferuar, apo jo? Po. Apo detyrimisht të preferuar? Janë të preferuar, mirë po, jo, po, detyrimisht të preferuar, temi. Pastaj se është vepër nga Sergei Rachmaninov, variacione në temën e Korelit, është vepra e fundit për piano, e shkruajtur nga kompozitori, vepër shumë e vështirë, edhe teknikisht, edhe muzikalisht, ku ka shti edhe harmoni, dhe, ka hyrë edhe në jazz pakës. Kjo tema e Korelit është quhet La Folia, e cila është përdorur shumë në kohën e barokut. Këtë temë, do me thënë, ka përdorur edhe kompozitori Franz Liszt në veprën e ti, e cila quhet Rapsodia Spanjole. Do të thonë, është e njëjta temë e cila përsëritet, e modifikuar, në kthehet gjithmonë në tonalitet. Nga këtë që fole, duket shumë i rëndë apo jo? Ama jo për ty. Po, është i rëndë. Është i rëndë edhe për mua. Me të vërtetë është një vepër, sidomos. Ne të urojmë shumë suksese. Edhe mos të harroj të përmend kompozitorin Ersan Jonus, i cili do ta ket edhe do ta bëj promovimin e veprës së tij, e cila quhet FC, FCH në temën FCH, Frederic Chopin. Ka shkruar vepër për piano dhe unë do ta promovoj veprën e tij për herë të parë një herë në këtu në Shkup, më pas më vonë në muajin dhjetor edhe në Prishtinë. Ne për të përmendur të gjitha punët që ju i bëni, duhet ndoshta 3 emisione, 4 emisione, me gjithë se ju bashkë ndoshta nuk bëni as 50 vjeqar, mosha ju a i bashkë, apo jo? Bravo, unë ju përgazoj për gjitha punët e mira që keni bërë, për fund ju falenderoj. Dhe kisha pas në ndërhyrje të vogël, vetëm të falenderoj, në me thënë, mbështetësit institucional të festivalit Skupi Kamerfest, filloj me Komunën e Qajirit, sepse dhe Komunën e Qajirit ka qenë e para që ka bërë hapjen edhe mbështetjen e para të Skupi Kamerfestit. Pas të e vazhdojnë Ministrinë e Kulturës, Western Balkan Funds, që është po ashtu e kosponsorizuar nga Unionë Europian, Institutin Italian i Kulturës, Bechstein, Filharmonia Nacionale, këtu me Shqipëriot, po ashtu edhe juë si televizion, i falënderit shumë Alsatin, Institutin Frances dhe me datën 13 që bëjmë përmbyllje njëjtë edhe me ambasadën e Austrisë këtu në Shkup. Ju falenderoj shumë. Faleminderit për ftesën shumë. Ju përgëzoj një herë për punën që bëni dhe jeni një shembull tipik për rinin se në qoftë se doni, ja dilni gjithmonë. Më e lehta është tikish, më e rënda është rish këtu, të përpiqesh dhe t'ja dalësh si ju.
Ju falenderoj shumë. Në të njëjtën kohë ju mund t'jeni edhe këtu dhe atje ku doni. Besoj që këta janë shembulli më i mirë i rinisë. Ne do vazhdojmë të kemi rini, të ftojmë të rinj, të cilët punojnë mjaftueshëm dhe ndoshta jashtë asaj se sa duhet të punojnë si këta të rinj që i kisha sot në studio. Deri në emisionin e radhës, miru pafshim.